Hola, hola, amigos! Welcome to my channel. Ademi knej knej, mi që doshur. Edhe sot jemi përsëri në Ponda. Vizitojeni poshtë komentin me baski, se aty e keni një link që ju kryn pun juve. Kështu që, miq të doshur, sot që to 4000 pik kena mu munu mi shëndru në 40.000 pik. Shumë confident jam, kanina. Shumë me vetbesim. Është koha më shku në Monaco. Jo më konë të ngu Bad Bunny tash për momentin, edhe e koha një konga i Monaco, a den? Kënon aty kishëm është milioner, diçka mamin, bilioner e kësi tripa, a den? Edhe thash, koka clickbait i mirë, a den? Thash të përdori që to për video, kështu që ko më mënu diçka me bo titullin, pa shkojna Monaco, apo bohemi gati me shku në Monaco, ka të di unë, diçka që ashtu. Shkoj me 17 që edhe kena më mënu, dy hita. Mirë që se preka poshtë, mirë që se kom prek poshtë, mirë që se kom prek poshtë. Tash po, ah. Se se preka në mes? E ideja jam e parë u kon me prek në mes. Më kish knaq. Dima, la multimilionario. Dima, la bilionario. E sa vede vidi vidi vario. Pritë që pak, se kjo ke nice, kjo ke nice, kjo, po që që ka e mirë. That's pretty good. A e din e kush që të mim, a e man men që të mim në e kush për juve. Ooh, that's pretty good. Njo? Si helikopter, bro. S'dua s'me pa taj. Ko me thyrë diçka. Turtle Paul, hajde Paul, befasom Paul, befasom. Ami, mos më jep kësi sene pa lidhje, mos më jep kësi sene pa lidhje, a din që sa s'kom po hajër! Pej teje! Ik! Dy copa. That's pretty good. Jepi, jepi, jepi ta jepsha. Jepi, jepi. Mos mu... Okej, dy copa, mirë. Mirë, ka dy copa kështu nice, nice. Kur po më jep ka dy copa shumë bukur, 17. Shkojmë, rrezikojmë. 17. What? What? Okej, më djegi, më djegi. Bro, are you serious? Prit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pse se klikova? Pse se klikova? Pse se klikova? Pse se klikova? Njëjtë duft me majt, bro. Njëjtë duft me majt. A rrezikojmë? Këtu muj me kliku, po s'po di. Jo, futja tek. Woo! Pshtum për pak. Për pak, pshtum! Mos janë pak si shumë? A dhe nashta o shumë. Pa dhe nashta so shumë. Take. Uf, edhe poshtë ko mujt me prek. Edhe poshtë ko mujt me prek. Bravo! Ouch, më dhimti. Badjova mi sill seneve në dhëm, që ashtu se që ashtu në mikrofon nuk nijet, se kom kësi noise cancellation mikrofon, po veç jëm t'i vra gishtat për palidhje. Mu kanë kuq pak. A dhe në kamerë shifët, pam, qështu që jam të ja bo. E, në fakt, në realitet jam të hi grusht fort. Super, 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 shumë confident jo. Oh, familjen, po më dhomini me gishtë tash. E që sen so, i kom pes. Dy mongis, punë e madhe. Dy gishta mongi, kujna pianin. Kujna pianino, kujna pianin, mi ningojnë fjalë, mi se vinë, vinë. Kujna pianino, kujna pianin. Okej, tash i kemi edhe 300 pik tjera që mujna mi hargju për me hop sende. Edhe unë kisha shku Penguin Chuck. Pes copa pi hapëm qështu. Jo. Dy një herë, të na tri i hapëm. Dy edhe tri. Më sa katoj. Tash tri i hapëm. Ato dhimtën me mi dhonë tri thika? A më kallzon veç ato kanë dhimt me mi dhonë tri thika? A? Penzejmë pak qështu. Hajde. Mos ma jap, mos ma jap. Në fund, kur të qes në këto thikën, qatara jepam, qatara jepam, qatara jepam, qatara... Hajde! Për një! Amo? Miro. Miro, miq. Miro, shife. Shife. Shumë bukur, shumë bukur, miq. Okej, kështu që, miq të dashur, vizitojeni komentin me baski. Ju dua shumë, shifemi nëpër video të tjera, edhe like, share, subscribe. Bye bye!